Poi atë çfarë pyeta më herët zotin Gashi. A mendoni që me veprimin politik ose me veprimet politike në këtë mandat, sepse po kalojnë 4 vite, Kurti e ka sillur integrimin e Veriut apo jo? Dgjoj, veprimet aktuale janë edhe të drejta, pra legjitime, edhe i ka dhënë rezultate, ka rezultate konkrete të prekshme. Prej kësaj që jemi ne këtu, deri të ajo që dëmon kriminalet nuk jetojnë në Kosovë, po dëmon falë edhe dështimit madhë që kam pasë ata në bojskë, dhe disa qështë tjera që nuk kom kohë me elaboru. Po. Por po mjaftoni me konstatimin që o kriju një ambient i volitëshëm për veprim dhe po veprohet. Por, ky veprim fillestar që është, dhe kjo ramje tensioneve, është vetëm një fazë, dhe po vim fazat ma të rëndësishme, që është komunikimi me komunitetin lokal, ata me mirë kuptu dhe me e pranu, që kur gjë kundërtyres është. Integrimi është një produkt që edhe aty një shkon interes. Beogradit japet një mesaj që mjaft instrumentalizove dhe i përdore këta njerës për qëllimet e tua politike dhe kundër intereseve të tyre. Pra ka mesazhe për dhe bashkisë ndërkombëtare që të udhëtoj bashkë, që të udhëtoj, të udhëtoj, të më falë. Qaj është duke ndodhur? Qka ju po thoni, ajo është ndodhur? A kështë vërë që shpja që laj? Pa ju komunikime. Edhe mësë më pa ndërpreja, pëtë e kështë që luë. Jo, kështë shpja që laj, a kështë të tjo keni ka disonancë. Jo, jo, jo. Komunikimet me sërbët normal, janë të vazhduhe, me grupe kriminale, janë policia që mirë rëndëta. Veprim sigurisë që duhet përcilë dhe stabilitetin këtë vetë. Në duhet jalem dorët policisë të lira. Televizis policisë, policisë të Republikës Kosovë, politikë politikë. Policia nuk të jap rezultat përfundimtar. Jo, jo, kadar, kadar. Ajo jap kontributin maksimum me rezultatin përfundimtar ka ta dhon politika. Absolutisht problem politik. Ne jemi të shkuar dhe për hapa. Apo më lejo të pak komunikimin me sërbët lokal. Apo më lejo pak. Bagjë këtu ka komunikimin me sërbët lokal. Këtu jetë nuk është paqen. Zoti Batir. Kanë jetuar me qindra vetën këtë vend. Jo ata që nuk e kanë pse se the ti para se më thonë jo jo po po kam jo më tyfshe jo jo për 10 minuta ta shkruaj fola unë ty tron me komuniteti lokal ti po ani më mira ti po thua ani apo nonesh të kryen ata na jena do bë ato apo nonesh të kryen okay okay na jena të bë ato mirë mi apo nonesh jena se 4 vite të bë okay e dëgjojmë kur unë tregova edhe thash morë jam po bë ato po tregova është domosdoshme ti po smuro po tam çu fola ti po çu trogu me pasime duke krijuar Jo, jo, trogu. I ke dhe, i ke, dhe mund, 10 minuta i ke hargju, si ke thonë, tash kur e thashe në këto tronë me në kokasa një mirë. Jo se, GoPro tash. Jo se, ti po thonë, diska që najna të bo. Ta dëgjë, po ta them një. Apo kuptonë, pra të hapa të mëdhaj. Pra të hapa të mëdhaj, te se drejt një normalizimi të firfilt dhe të qëndrushum, do tjetë pa tjetër një koordinim me bashkësinë ndërkombëtare, për mënyrë që ajo tjetë pastaj e qëndrushme dhe të mos vi dikush që nesër ta përmbys komplet rezultatin. Absolut. Pra, ne po themi, është e drejt, është legjitime, me veprime të arsyeshme deri këtu, me një koordinim dhe mund të domosdoshëm, me bashkësinë ndërkombëtare drejt shtrirjes së mateme, pra të sovranitetit dhe normalizimit të situatës. Në gjëje të bonë. A jemi të qartë? Ne jemi duke bashkëpunuar vetëm pak cilës veprime politike. Ne jemi duke bashkëpunuar me sërbët lokal. Hajde, po cili është? Dhe ju ç? Vetëm rezultati është shumë i sinqert. Cili është ky? Ç? Për shembull, kur ke demonstrimi i pjesës zgjedhje. Fal, fal. Atas... Kur ke apo çore? Kur ke demonstrimi i sërbëve këtu? Sa veta kanë? A mund të bëshim më parë? A mund të shim pesë fjalimin na tregu cilat do të jenë hapat e ardhshëm ç'shto? Hapat e ardhshëm me pesë fjalë. Normalizimi prej sot ka më qenë. Normalizimi total. Kjo. Normalizimi total i gjendjes. Nëpërmjet cilas? Nëpërmjet të bashkëpunimit të përbashkët me serbët dhe shqiptarët. Dy, zhvillimi ekonomik që do të ndodhë në veri dhe do të donë qeveria do pore ekstra për veriu. Ajo është numër në prioritet. Sigurimi së cilët qytetar të prunës, të individit, gjendjes shëndetësore, lëvizjes lirë. Lëvizjes së lirë do të ndodhë prej policisë Kosovës, prej shtetit funksional të Kosovës, nuk do të ketë më njerëz të bandit që të vinë këtu e dhezët alarmi 24 orë këtu. Nuk ka më alarm, sa drejt. Ka përfundua alarmin sa drejt. A bën vesh me tregu diçka që unë po të kuptoj. Kriminale. A bën vesh një moment. Bishin njerëz nga
qytetet të tjera me buktu me mira, mira veta. Mirë, mirë, a bëmë është një moment tash. S'ka mo. E tha koordinimi me qytetarët lokal. E tha qytetarët. Bëshpak. A e tha, e tash, a i koordinim, pra kërkonim veprime, bindje, ecje, dhe koordinim me gjithë faktorët për mjështu ndikimin. Pra kjo është a i koordinimi për cilën na folëm. Ato jemi dhe bona. Veprime, legjitime, të koordinuara me bashkinë ndërkombëtare. Tash mundu me evoluos. Po ju, okej, ju thonë e insistoni, zoti Ferati, që ju insistoni që prapa gjithë këtyre veprimeve të sigurisë, segmentit sigurisë do duhet të ketë veprime politike dhe këto veprime politike nuk i keni parë si ofertë ndaj qytetarëve, ndaj sërbëve. Po. Do thotë si ofertë, realisht ato në esencë që si ofertë kanë qenë mirë, po në mungesë, pra në veprimet të ekstreme të grupeve të dhunës atë të mos të upi minutazhin prapë. Pra ka pas nuk ka pas vesh qytetari me ndëgju ofertën e institucioneve që ka qenë gjithmonë e hapur për arsye sepse ka qenë ndëgjueshmi i dikujt dhunshëm. E pa. Oh. Tani në ndryshimet. Ka ndryshuar kjo? Po, vazhdon dje. Po, ka ndryshuar. Po, faleminderit. Nuk është ajo gjendje që ka qenë. Asht jemi rregull. Nuk është ajo gjendje. Po dëgjoj. Në koordinim të Beogradit. Jo, jo, dëgjoj. Në koordinim të Beogradit. Po ja se çeto një lloj gjuhë. Në koordinimin me bashkinë ndërkombëtare. Pra, qëllimi është me bo buqishin ma pak të fuqishëm në dirigjimin e kësaj situate dhe sa ma e ofrët me qenë oferta e institucionit Republikës Kosovës. Mirë po, jo në mjët një anshme të dhënshme dhe të pa koordinume. Jo në bërë që është dhënshme? Bëhet veprim, kur sulmo është në Banjska, veprim multilateral, zoti Ferati, s'ka logjikë kjo punë. Bëhet veprim unilateral në vetë mbrojtje.